Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Ministria e Jashtme e Maqedonisë së Veriut përmes një komunikate ka dënuar ashpër sulmin kibernetik të 15 korrikut 2022 kundër qeverisë së Republikës së Shqipërisë nga ana e Republikës Islamike Iran. RMV-ja solidarizohet me qeverinë e Shqipërisë, përshëndet masat e ndërmarra dhe bën thirrje për përgjegjësi për kryerësit e aktiviteteve të këtilla malinje destabilizuese që cënojnë jo vetëm sigurinë kombëtare dhe sigurinë e Shqipërisë, por kanë edhe implikime më të gjëra rajonale dhe ndërkombëtare. Sulme të këtilla dekonstruktive paraqesin shkelje flagrante të normave të së drejtës ndërkombëtare dhe përpjekje për minimin e sovranitetit të Shqipërisë, si dhe kërcënim të drejtpërdrejtë të qytetarëve dhe institucioneve të saj, thuhet në komunikatën e Ministrisë së Jashtme të Maqedonisë së Veriut. Presidenti i Republikës së Italisë Sergio Mattarella do të mbërrijë sot në mbrëmje për një vizitë zyrtare në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Siç njoftoi nga ambasada e Italisë, presidenti Mattarella të premten do të takohet me presidentin Sevo Pendarovski. Pas takimit kokë më kokë së bashku me delegacionet e tyre do të mbajë një takim pune, teksa pas përfundimit të tij është planifikuar një konferencë për media për gazetarët. Rajoni. Policia rajonale e komunikacionit rrugor në Ferizaj ka filluar patrullimin me veturën inteligjente në rrugët e rajonit të Ferizajt. Kjo veturë është e pajisur me sensor dhe radar e cila gjatë patrullimit monitoron rrugën, identifikon kundravajtësit, bën matjen e shpejtësisë së mjeteve në lëvizje në kondin 360 shkallë. Gjithashtu kjo veturë ka mundësim për detektimin e automjeteve në tekalim në vit të plot, për dërimin e telefonit dhe kundravajtjeve të tjera në komunikacion, e më pas të dhënat i dërgon në kohë reale në bazën e të dhënave të policisë së Kosovës dhe më pas shqiptohet gjoba sipas kundravajtjes së shkaktuar. Policia rajonale e Ferizajt apelon tek shoferët e automjeteve që të bëjnë kujdes në komunikacion, nga që vetura inteligjente mund të detektojë kundravajtjet në lëvizje dhe të gjobiten pa undalur. Ministra e Drejtësisë Albulena Haxhiu shpërndau certifikata për mbi 120 kandidatë të cilët kanë përfunduar provimin e jurisprudencës. Kjo është një ditë e rëndësishme për shtetin sepse ju do të jeni gjyqtarët, prokurorët e së ardhmes. Jam e vetëdijshme që ju jeni përballë me sfida. Pas marrjes së kësaj certifikate, ju do t'ju hapen dyert dhe uroj që t'i shërbeni barazisë dhe drejtësisë. Ajo çfarë më së shumti kemi nevojë është që njerëzit që paguhen me taksat e qytetarëve të kryejnë detyrën e tyre, ka thënë Haxhiu. Mes të tjerave ajo ka përmendur edhe rastin e 11 vjeçares, duke theksuar se me dështimin e institucioneve po posojnë edhe qytetarët. Nuk mund të tolerojmë rastet kur zyrtarët nuk kryejnë punën e tyre. Është shumë e rëndësishme që ju si zyrtarë të jeni në mbrojtje të qytetarëve, ka shtuar ajo. Qeveria shqiptare do të konfiskojë ndërtesat apo katet pa leje të ndërtuara me qëllim përfitimi. Është ky vendimi më i fundit i qeverisë, i cili u njoftua nga zëvendës kryeministra Belinda Balluku në përfundim të mbledhjes së Këshillit të Ministrave. Balluku tha se katet e ndërtuara pa leje pas konfiskimit do të kthehen në të mirë të shërbimit publik. Kjo VKM jep tre mundësi ndërtuesit që ka krijuar këtë lloj shkelje. Së pari, para pagesa e metrave katror që ka ndërtuar jashtë lejes përveç gjobës që do të paguaj, së dyti dhuruesi i dhuron metrat katror, dhe rasti i tret konfiskimi, ku ndërtuesi do të përballet me çështje penale, u shpreh Balluku. Bota. Presidenti Rus Vladimir Putin ka kritikuar procesin e eksporteve të dritërave nga Ukraina. Këto eksporte po kryhen në marrëveshje ndërmjetësuar nga Kombet e Bashkuara. Putin tha se kjo marrëveshje po dështon që të dërgojë produktet e shtetet e varfra, siç ka qenë qëllimi, duke paralajmëruar se kriza aktuale ushqimore mund të shndërrohet në katastrofë humanitare. Deklaratat e Putin rrisin dyshimet lidhur me fatin e marrëveshjes së ndërmjetësuar 6 javë më parë nga OKB-ja dhe Turqia, përmes së cilës synohet që të eksportohen miliona tonë me dritëra nga portet ukrainase. Duke folur në një forum ekonomik në Vladivostok, Putin sugjeroi se Moska do të duhet të mendojë për ndryshimin e rrugëve për dërgesat e dritërave ukrainase. Pjesë të Pakistanit po duken si det, tha kryeministri i Pakistanit Shehbaz Sharif gjatë vizitës që bëri në disa prej pjesëve të goditura nga vërshimet. Vërshimet në Pakistan kanë mbuluar me ujë pothuajse 1/3 e këtij shteti, teksa numri i viktimave ka arritur në 1343. Nga vërshimet janë prekur 33 milion njerëz nga popullsia prej 220 milion banor. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.